Si kompanive të tjera që të cilët shteti ka abuzuar, ja ka sekuestruar, ja ka konfiskuar, dhe në fund fare gjykatat e huaja do dënojnë Shqipërinë. Ky është perceptimi publik që jepni ju. Tek populli. Nderuar, ky është perceptimi i gabuar publik i nderuar zoti Bora që jepni, sepse këtu çfarë ndodh? Vendosim edhe hajdutin dhe të ndershmin në një kazan. Nuk kemi mundësi ta bëjmë këtë gjë. I cili ka bërë kallëzim. Tjetër është oligarku i ndershëm dhe tjetër është pushteti ekonomik. Kemi bërë një gabim dhe një qasje shumë gabuar në procedurën. Çfarë më ka thënë Gendo? Unë kuptoj. Unë i kam bërë një hetim të gatshëm, nëpërmjet çekimit në Google dhe kam gjetur faturat. Janë 40 milion euro, blerje fiktive, çokolatash edhe po themi biskota, sepse kompania ku këta kishin bërë le themi faturat fiktive, ishte një kompani e cila shpërndan, distribuon në Shqipëri çokolata, biskota, është kompania ka mbështypjen e Gzim Hoxhës. Dhe kur është marrë në pyetje, nga spaku personi që ka këtë kompani kanë thënë, ke shitur ndonjëherë në jetën tënde produkte teknologjike, mouse, kufje e të tjera me radhë? Jo, unë shpërndaj vetëm këto. Dhe këtu është 10 milion euro. 10 milion është zyrtare. 30 milion. Zyrtare. Por pretendimi i personit i cili ka kallëzuar në SPAK thotë është 40 milion euro. Çfarë do të thotë? Do të thotë që SPAK në këtë histori, me çfarë unë kam lexuar nga dosja, ka bërë bashkime të procedimeve penale dhe ka bërë dhe ndarje të procedimeve penale. Dhe unë pres sërish nga dosja. Po këta nuk e dim nëse çfarë ka këtu ndosë, Zhlima. Ka dalë në një gjë tjetër. Po çka ka dalë Zhlima? Se flitet për ca video tash. Çfarë ato video? Edhe unë ato video si kam kuptuar, po duhet edhe populli të kuptojë çfarë janë vërteta se kishte informacion. Flitet tash. Flitet, nuk e di. Juristët nuk flasin me flitet. Juristët flasin me atë që kanë parë, që kanë dëgjuar, ose që kanë prekur vetë, apo jo? Është sekreti hetimor, fjala flitet domethënë. Ka nevojë dhe për sentimente, ka nevojë dhe për Zoti Karanja, meqense dua të thras në ndihmë tani përvojën tënde të gjatë, të pasur dhe shumë të suksesshme si prokuror. Çfarë lexon një prokuror kur sheh akuzën e SPAK-ut për punonjës të një strukture shtetërore që akuzohen si grupi strukturuar kriminal? Nuk di, ka patur në një akuzë tjetër të tillë për në një institucion tjetër shtetëror? Po ta shohim në rastin, domethënë në kuadrin krahasimor, do ta shohim në dy kuadra. Ka pasur me institucione të tjera, një e para dhe e dyta, ka pasur me grupet kriminale ka pasur se tjetër gjë. Kurse në rastin krahasimor, në pra që më fal, ka ndodhur që një funksionar publik, organës administratës ka ndodhur që një funksionar publik ose përfaqësues publik dhe politik të arrestohet dhe të akuzohet si pjesëtar i një grupi kriminal, po jo grup brenda shtetit. Nuk kërkua për Beqen. Për Ilir Beqen, tek Ministria e Shëndetësisë është kërkuar nga gjykata, i ka thënë SPAK-ut, ribënje time dhe u arrestua për tjetër gjë, u akuzua për tjetër gjë, i kërkoi gjykata të ngrinte akuzën për grupin strukturar kriminal. Okej, pra kjo kërkua. Tani ka rënë akuza që i imponoi gjykata. Grupit strukturuar kriminal. Historitë e shtetit shqiptar janë grupet puçiste të vitit 74, që grupet e strukturuar kriminale, grupi i naftës, grupi ushtrisë. Jo, hajde tani në kohë. Domethënë kurse tash në kohë demokracisë nuk kemi pas për 35 vjet grupe strukturuar kriminale. Ndoshta un jam gabim, por edhe në rastet kur janë arrestuar